Çka ka me këtë lidhje? Pritet valla se këtu kemi Izraelin që po punon këtu brenda me Edi Ramën, po kemi gjë që është jashtë Edi Ramës. Quhet Amerikë. Në Amerika ka interese vetë rajon që s'përputhen 100% interesat e Izraelit, ndonjëherë dhe fare dhe e kundërta. Po është çështje që do i kuptojmë më vonë, në mënyrë se si do kuptohet, se si do veprohet. Ditëm që ky ambasadori që vjen u bë shkak që një nga projektet më të ndyra të Ramës, kolonialiste, kundër shqiptarëve, i lidhur me familjen Rothschild, që ishte shkatërrimi i shtëpive qindra vjeçare të Durrësit, pranë amfiteatrit, u zhduk VKM-ja dhe u anullua VKM-ja. Dhe e dini pse? Se do vi ambasadori amerikan dhe do gjente ankesat e shtetasve shqiptar amerikan, të ambasadë amerikane, që me paratë amerikanëve, taksapaguesve amerikan, Rothschildët po grabisnin pronat e Durrësit. Edhe zhdukën gjurmët që ambasadori amerikan për shkak të ligjit të ri që ka nxjerr Trumpi, që ambasadat amerikane kanë detyrë parsorë në botë të mbrojnë interesat ekonomike dhe digjitale të shtetasve amerikan kudo në botë, të mbrojnë. Është vendimi i ri, është politika e re e ambasadave amerikane. Dhe çfarë ndodh kur me paratë taksapaguesve amerikan, përfaqësuesi Rothschildëve, Michael Granoff, që ka grabit Butrintin, ka grabit Apollonin, amfiteatrin e Durrësit, dhe po prishin shtëpiat e durrësakëve, 150 vjeçare shtëpiave. Me paratë amerikanëve i bie që këta kanë të drejtë ankohen ke një kongresmen amerikan. Dhe ky kongresmen amerikan thrasi ambasadorët i thotë: "Ore vlla, a keni politiku me mbrojt pronat e amerikanëve?" Si që kjo punë që me para tona, taksapaguesve ton, po i grabitet prona shtetësve amerikan në Durrës. Dhe për këtë arsye Rama, bashkëpunim me Michael Granoff, anulluan VKM-n. Kjo është politika e re me ambasadë amerikane që po vjen. Po i dini sa shtetës amerikan ka Shqipëria? Të ke pyet në vetë? 250.000. Shtetës amerikan në Shqipëri? Po, jo në Shqipëri. Shqipëria. I kanë Amerikë. Aha, që janë atje, po. Më fal, po e di që do 250.000. Bëj që llogaritësh. A kanë pronë në Shqipëri këta? Se kanë dhe në Kosovë një pjesë. Më fal, po. Çka po grabitet në Shqipëri? Pronat apo jo? Ku grabiten? Fshat, qytet, plazh, kudo, male, paketa apo jo? Janë amerikan këta. Këta kanë sekretin e suksesit ton. Ma me kur bëra të këngën mos qaj në Shqipëri se ke dim në Amerikë me muzikën e Skënderbeut, edhe të këngës. Po, kemi bëllë i podcast vetëm për këtë pjesë, po. Bukur. Është ajo Seven Nation, ke parasysh që bërën këngën që e nxorë atëre. Shtetasit amerikan, që janë shqiptar, shtetasit shqiptaro-amerikan, janë virus, antivirusi, antikorpi, i gjitha grabite që po bëhet në Shqipëri. Duhet të kesh parasysh diçka, kur vret një izraelit, një palestinez që shtetas amerikan, ka pasojë. Kur vret izraeliti një shtetas që s'është amerikan, nuk do me ditë kush. Në Shqipëri, grabitja e tokave të shtetasve shqiptaro-amerikan do jetë problem numër 1 ambasadës amerikane. Sepse politika e re e ambasadës amerikane është të mbrojë interesat amerikanëve. America first, apo ja? Make America great again, apo ja? Tani ambasadat e kanë politikë të punë. Neve do na ndihmojnë shumë në përballjen me këtë të keqe, shtetas shqiptaro-amerikan. Dhe ne kemi pikë shumë të fortë. Dhe rasti Durrësit është më tipiku. Kjo është përgjigjja ime. Ju lutem, a mendoni se LGBT dhe martesat brenda gjinisë janë rrezik për kombin dhe a mendoni se duhet të bëjmë një referendum të ndalim me ligj dhe në tekstet e shkollave dhe në spitale? Mario, që ka bërë 200.000 herë të komentin. Në 1 shtator do kesh një gati po themi frym, postra, shmemesh të përgatitura që kanë të bëjnë me agjendën pro familjes dhe mbrojtjes së drejtave të fëmijëve. Që ka të bëjnë mbi të gjitha me mbrojtjen e këto agjendat e ndyra. Ka të bëjë dhe me hormonet, ka të bëjë dhe me librat e shkollës, ka të bëjë dhe me gjithçka tjetër. Duro dhe 1 shtator. 31 gusht do kesh përgjigje. Tani fillon. Kështu kemi ne që fillim 1 shtator. Pse? Se nuk i dim ç'kan tekstet e shkollave. Tash do i marrin vesh librat. Pyete pak avokatin, po ata që kanë bler vilat në Palas, që është bërë nami, aty ç'a do bëhet? Ato i kanë bler o vlla thot.
Mos i qaj hanë atyre që i kam blerë. Qaj hanë atyre që i kanë shit. Qaj hanë atyre që i kanë shit. Ata do përfundojnë burg. Këta do ngrini pavilën mbas. Okej. E tha pak më lërë, avokat çfarë mendon për ndalimin e kishës në Vushtri, a janë që fut mrapa muslimanëve apo kemi fajin ne krishterë që duam të ndërtojmë kisha, thotë. Në të dyja krahët janë duart e Izraelit. Të jap me fakte po deshe. Dëgjoni me vëmendje. Si u shërben. Vetëm duroni edhe pjesa tjetër që keni pyetur dy personazhe kanë fryrë shumë. Shpërndajnë live-in, Që kanë fryrë shumë kësaj gjëje. Janë dy katolik, që s'ka lidhje fare me kishën, as me priftin, dhe as me komunitetin katolik. Kanë lidhje vetëm me Izraelin. Kanë vetëm lidhje me Izraelin, dhe këta kanë bërë ngacmime narrativash publike, duke qenë dy sionistë, duke provokuar me termat ndaj muslimanëve. Po ashtu janë të lidhur dy personazhe musliman, po një në linjë, për të prodhuar konflikt fetar në Kosovë. Janë të njëjtët njerëz të përfshirë me shtetin Bektashim Tiranë. Janë të njëjtat skema dhe të njëjtat skenar me Tiranë. Kushdo që guxon dhe pengon ndërtimin e një kishe katolike, në një vend që kur ketë dhe një katolik të vetëm, cënon një traditë të madhe fetare të Kosovës. Dhe ky është një provokim i ndyrë, ashtu siç bën disa të tjerë që provokojnë muslimanët. Pra në Kosovë kemi pas një histori të fortë toleranca. Dhe dikush tha që pun kanë këtu kishë katolike ku demi musliman. S'është e vërtet. Ka dhe aty katolik. Nuk janë shumë, nuk tha kush. Po më fal, po 50 njerëz nuk kanë drejt të kenë një kishë tyre. Çfarë shqetëson ty kisha? Përse të shqetëson ty kisha? E një gjë që drejt dhe ti thuash, po ty pse të shqetëson xhamia? Kush duhet të shqetësojë as xhamia? Ky është morali i pjesës. Kudo ku ka musliman, ka drejt këtë xhami. Kudo ku ka krishter, ka drejt këtë kishë. Dhe a janë përfshirë këta? Po normal, pra këtë po ju them. Këta që i fryn për çaris, janë ata që duan të krijojnë konflikt fetar në Shqipëri. Kemi rast në shtetin Bektashi, po investohet me çdo kush për konflikt fetar, që s'ka si lidhje feja në këtë mes. Kjo është politikë e pastër, vetëm fesë ka mrena. Dhe këtë e bëjnë zarat e Izraelit. Kjo është përgjigjja ime. Si do e bën shtetin Bektashi kur neni 1, 2, neni 10 dhe neni 108 ndalon me kushtetutë të thua shtet duhet të njohin shtetet e huaja, prandaj kjo është e pamundur, vetëm shashk pas një mundësi, thotë. Është totalisht e gabuar kjo që the që shashk është pa. Këta kanë ngaluar në avans të plot, sepse kanë kontroll gjykatën kushtetuese. Dhe qëllimi është që gjykata kushtetuese ta pranojë shtetin Bektashi, që të krijohet precedenti kushtetues i enklavave në Shqipëri, enklavave serbe, enklavave të Gorës, enklavave të maqedonësve, enklavave të minoritetit grek, enklavave të serbëve, enklavave të gejve, të Iranit në Mans, të bësh Shqipërinë copa. Qëllimi është të bën gati kolonitë e çufove për të coptuar Shqipërinë dhe për të prodhuar konflikte. Nuk është përgjigje që këta e pengon kushtetuta. Pasi interpretimin se e pengon apo kushtetuta, ne të dy nuk e kemi. E ka gjykata kushtetuese. Kush e kënon gjykatën kushtetuese? Rama. Si zgjidhet kjo punë? Është pyetja. Hajde në protesta zgjidhim. Hajde të rrëzojmë Ramën dhe të rrëzojmë gjithë establishment. Ka që thjesht është. Prandaj është e rëndësishme protesta me shpëtu Shqipërinë. Dhe të gjithë ata që prodhojnë energji negative për protestën, po ja bëjnë vetes se vetë do përfundojnë si kurdët rrugëve të Evropës, pa dhe pa që të përkëmbur që e lanë Shqipërinë, shkatërrohet